Mes për mes ish kënetës ku tashmë banoj një numër i konsiderueshëm banorësh, kalon ky kolektor i madh i shkarkimit ujrave të zeza i cili është kthyer në një vatër të madhe ndotëse në tërë periferinë e qytetit. Shikimi i kujdo vritet nga mbeturinat që dekompozohen në ujrat e kanalit dhe aromës së keqe që shpërhapet në teren duke helmuar ajrin që thithin në çdo sekondë banorët, duke përfshirë edhe fëmijët. Premtimet sipas banorëve kanë qenë të shpeshta, por vatra e llumrave të kanalit dhe ujrat e zeza nuk u hoqën kurrë dhe me sa duket as nuk do të zhduken. Sa familje jeni ju më për afërsi këtu? Jon më 2000-3000 familje që janë këtë territor këtu afër janë. Çdo ditë atam. Ju çdo mëngjes zgjoheni me këto plera, kanali po në të njëjtën gjendje gjithmonë. 15 një shtu, ka si ka marrë një shtu, një shtu, po e lam. Se do vdese një shtu do ngel, edhe kjo. Banorët theksojnë se tashmë është bërë e pamundur të jetosh në këtë zonë, duke qënë të ndërgjegjshëm se sa pasojat rënda i ka sjell kjo situatë e tillë. Mungesa e theksuar e kazanëve të mbeturinave ka bërë që mos të kenë rrugë zgjedhje tjetër veç se t'i flakin këto në anë të kanalit duke përhapur kështu infeksione të shumta në të gjithë zonën.